Thirrja është produkti i vetëm i Edi Ramës në 8 vite. Pse? Sepse vetë Edi Ramë është kryetirja. Është zhvatja e qytetarëve pa ju dhënë shërbimin. Të merr lekët dhe nuk t'je bukur. Kjo është me dy fjalë qeverisja e Edi Ramës për 8 vite me radhë. Zoti Basha, kryeministri ditën e sotme ironizoi edhe me një video që bashkëshortja juaj ka publikuar disa ditë më parë, duke deklaruar se është për të admiruar që një njerëz gatuan me këpucë të shtunën brenda. Ke një koment? Me piperin ishte në rregull, domethënë, ëh? Po thirrën ambasadores të cilën